Loja që kena me bu në vazhdim është që ju keni me gjetë çfarë fjale jam të e mendu unë. Keni drejt mi bu 20 pyetje. Unë përgjigjem veç me po edhe jo. Një aktor. Jo, aktor jo. A është një njeri, a një Nuk është person? njeri, jo, s'është njeri. As person? Jo. A më e preku? E shijojnë. Jo, nuk hahet. As nuk pyet. As nuk pijet. A madhe, a vogël? Sa dënë të, më në, a din, sa të kish kohë. E, a është fizike? Jo, nuk është fizika. Një lloj pushimi a diçka. Pushim. Hajt, hajt edhe pak. Pushim, pushim, Në hotel. Shqipni, Jo, vitet pushimore, koha pushimore ka përfunduar. Pushim, Rent a car. sa ka? Kaq mos s'është diçka. Po me rent a car çka bën, që që? Deti më shku. Shkojmë deti. Deti, më knaq. Po dhe, Hajde, push. autobus, në aeroplan. Okej, qatë rrugën që e bën, që që thu? Rrugëtim. Okej, hajde edhe pak qatë rrugëtim është ndreje pak. Rrugëtim edhe? A e gjeta? O, shumë afër jete, hajde, rrugëtim. Udha Hajde, pushimit. Udha, udhëtim, po, bravo. Udhëtim. Okej. Ke fitu 40 euro, edhe 30 giga internet prej Supersimit. Profesor, faleminderit shumë. E ju komentojeni fjalën që ju erdhe e para në mendje.